ti në kanapeta një dremit, ndofta gjumi endes të kazen, abazhuri mbi qerpikët ndrit, libri nga gishtrinjtë të karen. I madhi dritëro Agulli sa po kalen pas ditëlindjen e 85. Familja Agulli hapi derën për të na përshkruar emocionet e ditëlindjes. Shumë dhurata, lule dhe urime kanë pushtuar kudo ambientet e shtëpisë së gjeniut të letrave shqipe. Me një kujtesë të fortë, baba i letërsisë sonë arrin të kujtojë copëza historisht të cilat kanë mbushur jetën e tij. Dialogu me të qarkullon drejt artit, politikës, letrave, kujtimeve, ku në bosh të gjithçka e vendose devolli, vendlindja e dashur të cilin e ka ngritur në piedestalin e nderit në të katërta anët e botës. Unë gjithmonë shoh në ender devolli, sepse eshte si djep, apo? Ashtu është. Po, nuk, unë kam pa gjumësi në atën, edhe atë me lëkun të avi djep gjerë të më zeri gjumë. Po jo në punë të përseve, i vërte. Atje kam më ka erenë për herë në parë në jetë koka në tokë. Dhe për mua, atëhere, në fëmini, atë dheu quhej shtëpia dhe fshati, bërthama e atë dheut. Dhe unë ashtu me ndonja, po atë dheu qenë ka shumë i madhë. Kur urita e provova që se çdo thotë atë dhe. Po, atje urita, atje që në moshën 90 vjetë ka mësuar të lëroj edhe me përmendë, edhe me domaluk. Shqo që kam lojtur me fëmijit ashikë, jetoshim prej në gjurin e prapë në të deles janë ashikët. I thanim edhe, i vinim në radhe dhe kushti godiste i pari. Kështu që loj lodrash, vinim lashim në lumin dëvodh, i kishim kjef këngën e bimbila vetë, që këndonin në mëngjes herët, kur vinim në punë, edhe në mrabje, dy herë këndonin. Dhe bashkë me valet e lumit të devodhit që kur ullonin. Dhe unë kam qenë në botë në shumë vende. Kam qenë në Paris, kam qenë në Gjermani, në Berlin. Po kam qenë edhe në vendet tjera, në Itali, në gjithë vendet e Balkanit, në Bukuresht, në Budapest, edhe gjithë kryeqytetet kishin lumenjë. Unë, kur shikonja ata lumenjë dhe kur gurgullonin ata, unë dëgjonja vetëm gurgullomën e lumit devoll, më përzjeshin, bashkoheshin, siç bashkohet, që është bashkuar sot Europa, mua më bashkonin lumit, gurgullima e lumit devollit. Dhe me këto urita, pasaj, mori e rrugë tjetër jeta ime, dhe unë nuk kam dashur ta, edhe kisha frikë bile që mos e torpronja, nuk desha ta torpronja në devollin. Po të dilja njëri që të thoshin, ky është nga menkulasi nga devolli. Dhe kështu vazhdoj jeta ime. Po mua më bet qefi nga kjo anë.
që devolinë të janë shumë të Zotrit. Edhe sot, unë kur ta kohë e një devoli, më lëvis në përduar e në gjitha puna e tyre, në mendje, në tru, kush e disa miliona qeliza ka truri, edhe atje lëvizim ato. Gjitha jo lugin, jeshtë si një djep, edhe mes asaj kalon devoli, i gjith i bleruar, dhe atë lumune, si shta që ka marrë me vete gjithmonë. Dhe gjonja lumin Sena, apo të Parizit, i kalon. Po, në kine, lumin Jance, që kalon edhe andej. Po, lumen të tjerë në botë që ka shumë, në Kongo që kam qenë. Lumi Kongo i madhë shumë, po dëgjonja çuditërisht valët e lumit të devollit. Në këtë 85 vjetor, dritëro Agulli surprizoi lexuesit me disa botime të reja. Do kemi surpriza të tjera, kam përshtypjen. Po, unë tashi nuk lëroj dot, tashi jam e këto mere. Na dorë shkrimi e muar ata. Edhe e botuan, kjo, mosha e marë, kurse kjo e pabotuar edhe kjo e pabotuar. Këto janë dhenë në teatr, po janë ndaluar pas, kjo edhe kjo. Nderi i kombit na befason kur thot se në arkivat personale ka ende gati gjysmën e krimtarisë të pabotuar. A i ka besim se në të ardhme pasardhësi do të mund t'i sillin për lexuesit. Nga këto 85 vite, në 85 vite, çfarë ka ngelur ndo një gjëpeng që nuk e ke realizuar? Kam shumë ashtu, po prandaj e kam vënë prit edhe pak, që unë kam shumë dorë shkrimi atje, që nuk i kam botuar, po ma merë mendja që pasarësit e mi do të futën duart dhe do t'i botojnë. Unë sari do t'i botojnë, se kam sa gjusme e t'botuarve t'janë atje në për këto. Edhe romane, edhe poezi, edhe tregime, gjitha, edhe reportare. Kemi surprizat të tjera për lexuesit? Po, po, ja si kë është një surpriz. Bashkëshortja Sadie që ndronë në kratë të poetit për 50 vitesh, duke është ndëruar në simbol të betimit klasik të dashuris, deri sa vdekja të nëndaj. Dhe në faqen 21, gjejmë një poezi mjaft interesante me titullin Kur erdhe. Po. Erdhe e re dhe mbete e bukur. Hapryt ishtë si rëmje e fletës së panjës, dhe fytyra kishtë drotjen e purpurt, unë isha nisur në një udhëtim të largët. Erdhe e the të bëjmë tokë udhëtimin. Isha i lodhur kur fjalet e tua, bashkë me fletën e vjeshtës mbi supë me binin, heshtur dhe gjoja pastaj të mora për grua. Një dedikim shumë i bukur. Kushtuar bashkëshortës. Yeah. Ai gjithë smundje që ka kalu, që kur ishte i ri, që ishim socializm, mori një të ftohër bronku pneumoni, dhe donë të dhe një kravat e Sadia. Dhe në atë po që dojë pagojnë gjithë marrë në shpital. Kështu që në shpitali kemi kalu bashkë. E pas e morur kjo, po? E pas morur, po të tërë në shifta. Do dhe po të shqipë. Nuk ti ka kushtuar poezit. Ti ke merituar. Në librin Më të ri me titull Më prit dhe pak, dritëroi ka sjell një sër krijimesh ku një hapësirë të veçantë i ka dedikuar dashurisë së tij të madhe, Sadie. Ky libër është i fundit fare, po nuk ky i kam shkruar në copra letre si kam gjetur se më gjeti edhe Sadia, gruaja ime e dashur. Ajo i ka mbledhur ato copra letre, edhe i dham për ti shty për kësho, shty në kompjuter, edhe dolli një libër. I kryeve për rre? Prit edhe pak, është ka qene... Kujti thua më prit dhe pak?
pritë pak se do vi edhe përndimi im, do me thënë. Por para pritë një pak sa të botoj këtë liber. Ajo është si pas një vjërshe të pritë edhe pak titulli i Goethes, poet i madhë i Gjermanisë, mi madhë i Evropës. Edhe ajo ka bërë një, po këto nuk ka vjërshë të asaj, unë kam përkëthyër një vjërshë që quhet pritë edhe pak. Të ti po, vetëm titullin e ti, më përqev si titull, edhe ka vënë pritë edhe pak. Ajo e ka për rrugën, shkon në rrugë dhe ja, kjo është vjërshë ajo. E ka shqipëruar tre herë. E kam shqipëruar. E kam shqipëruar. Edhe ja mora hua titulli. Kurse, se kurse po ta marrësh. Shumë e bukur, po jepi interrupsion. Zhurmë më pushoj rruga, nuk lëvis një gjeth. Fleveriu hesht juga, thën e lodhur zvert. Heshtin qjell e tokë, reja nuk derdh shi. Prit dhe pak kohë të pushosh dhe ti. No, thënë, gjithë qka është e qetë, thotë gëtja ti. Gjithë qka ka pushuar. Edhe era, edhe plurë nuk ngrihet në rrugë, as një udhëtar s'ka, vetëm ka qetësi, po pritë edhe pak se do pushosh dhe ti, do më thënë, edhe ti do bëhesh si rruga, që është në mbrëmje, që ses njeri, e do pushosh, do më thënë do shkosh atje ku janë me miljash. Me duart që i dridhen, Kolosi i letrave shfletoi librin për të zgjedhur një poezi të shkurtër, të cilën e reciton për ne. Pia është një tjetër dashuri e tij. Pia. Të mirë Pia, është një ori Pies. Me gjithë se tani me zore pin, nuk pin ma. Pia. Vërtet, unë i pies kam qenë, dhe netët sa gota më thyen. Kam pire dhe pakës kam grenë, dhe kockat në shishe më këthyen. Gëzuar. Gëzuar. Ai gëzuar. Po po në Dëbrave një herë, kur bëj përvjetori batalionit, por baba një festa që bëjnë në Koloske. Edhe nuk ish gota në tavolinë, unë kisha një shkrimtar italian, atë në kohë në socializmi. Mirë po në tavolinën tonë, nuk te pronë, se ne te pronin gotat, nësa duket. Unë i thash, Mario Biondi e qonin atë italianin, është i njohur në Itali. Prit i thash, Mario, se do të regullojmë, kishe specat të mëdha, kështu. Ja preva bishin, ja hoqa zemrën në ato farkat. Ja, edhe e mbushme, që të shion më mirë, i thash. Gjatë karierës politike, Agulli njihet si deputeti që ka ndërtuar pallate prej librash dhe jo prej betoni. Poeti i shpjegon raportin e ndërtuar mes politikës dhe letërsisë ndër vite, duke u shprehur se politikanëve u vdes emri shpejt, ndërsa me pen letrarët sigurojnë përjetësinë e tyre. Dritëro, ja. T'ju pyes, juve keni spikatur në disa fusha të jetës, por kryesisht letërsia edhe politika. Si ka qenë raporti mes këtyre të dyjave? Politika është e përkohshme, kurse letërsia është e përjetshme, letërsia e mirë. Më thoj, cili kryeministër ka qenë në kohën e Shakespeare-it? E di? Nuk e di, apo jo. Po këtu
në kohën e, që themu në Ilirëvet, cili komandant ka qenë që komandonte. Shtëpia e thjeshtë e poetit në mban të mbërthyër me armë letrash, biseda shtëngrota dhe rakit të Fort Rushi. Teksa na shtrëngon duart për të na përcjell, dritëroi premton se do të përpiqet të qëndroj fort për të na rrëfyer përsëri vitet që do të vinë. O kur të jesh mërzitur shumë, në raftëri brave kërko, atje i fshehur do t'je mu, në ndonjë fjalë, ndonjë shkronjë, mjafton që libri pak të eqesh, dhe unë do spres do vi pas teje. Ti si dikur me mal do të qeshesh, si një blerim pas një rëkeje, dhe unë do spres do vi pas teje, do vi pas teje.